Do të flasim në vazhdim të dashur dëgjues siç ju paralajmërova për fondin kosovar për garanci kreditore që ka prezantuar të arriturat vjetore, një punë shumë të mençur po e bën ky fond, një siguri për të gjithë ata që duan të marrin kredi. Ai ka arritur shifrën në 1 miliard euro kredi të garantuara e ka mbështetur shumë biznese, rreth 13.000 biznese në Kosovë. Do të flasim për detaje me zonjën Anita Toçi, përgjegjëse për komunikim në këtë fond. Anita, mirë se erdhe. Edhe faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjesi. Është pak herët, a pat mjegull, a pat të lashë? Pat mjegull, bajagi shumë pat mjegull, kështu që ashtu që shë planifikova kohën, pak më nga dalë shkajke. Po mirëmëngjes krejt aty në që janë matë hershëm edhe zgjohen. Gjyshet në thëshin kush qohet herët mëngjes i ka 2 nafaka. Apo, të thonë unë i pas kam 2 nafaka, se që dhe Faleminderit shumë e dashur. Çka është fondi për garanci kreditore? Kështu, Fondi Kosovar për garanci kreditore është themelun vitin 2016 si një institucion i pavarur me një ligj të veçantë që është miratuar në Kuvendin e Kosovës. Prej atëherë ju kanë bogati 9 vjet e gjys që operon, edhe mendojmë që kemi bërë një punë shumë të mirë në lehtësimin e qasjes në financa për ndërmarrjet mikro të vogla dhe të mesme në Kosovë. Shka është e rëndësishme në këtë gjithë arritjet, po përmendet shifra 1 miliard euro kredi të garantuara. Këto arritje kemi bë në bashkëpunim, do të thotë falë bashkëpunëtorëve, bashkëpunimit shumë vjeçar me donator, bashkëpunimit shumë vjeçar me institucionet e regjistruara financiare që janë bankat, komerciale edhe institucionet financiare, si edhe me gjithë partnerët apo stakeholders që janë të kësaj natyre. Çka është karakteristike e institucionit tonë është që është i vetmi institucion vendor që e ka këtë karakter zhvillimor, edhe pikrisht misioni i vet është të ndihmoj ndërmarrjet mikro të vogla të mesme, do të thotë që të marrin kredi të cilat në raste caktuar nuk do të ishin kualifikuar për të marrë atë kredi. Prandaj mendojmë që për këto 9 vite e gjys operim kemi lënë gjurmë mjaft mira në ekonominë e vendit. Unë pash një mbështetje për bizneset, për disa kategori të bizneseve me fokusin e veçantë për këto ndërmarrje të vogla dhe të mesme. A keni një orientim të përkrahjes me dikë më shumë, dikë më pak, ose ndoshta dikush ka më shumë nevojë, dikush më pak? Në fakt ne shërbimet ose produktet tona janë skemat garantuese, të cilat ne i kemi emëruar dritare. Në kuadër të kësaj ne i kemi 7 dritare, të cilat jemi mundu t'i dizajnojmë që t'i mbulojnë kërkesat edhe nevojat e bizneseve. Cilat janë ato dritare? E kemi dritaren standarde, e cila ndon rrezikun me institucionet e regjistruara financiare, dhe ju shërben do të thotë është më gjithë përfshirëse, ju shërben do të thotë gjithë sektorëve edhe ndërmarrjeve të ndryshme. Varësisht duke dashur të jemi sa më afër bizneseve të cilat kanë natyra të ndryshme të punës, ne i kemi edhe 6 dritare tjera, për shembull dritaria agro, e cila garanton kredit e ndërmarrjeve që kryesisht miren me bujqësi, me prodhim, me agro do të thotë. Pastaj e kemi dritaren e eksportit. Ne e dim që eksporti është i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik, kemi dashur që edhe aty të lejmë gjurmë, ta kemi një dritare skemë të veçantë për ta, në mënyrë që bizneset të cilat eksportojnë jashtë vendit t'i suportojnë. Dritare tjetër është dritarja grow, apo e gjelbër, e cila kryesisht garanton kredit e ndërmarrjeve të cilat miren me energji eficiente dhe energji të ripërtishme. Pastaj kemi dritaren për gratën biznes, e kemi dritaren për startup, do të thotë për bizneset të reja fillestare. Nëse e kam harru, mendoj që i kam përmend. Shumicën po, ndeshta me ju pyet shkurt ose më përmbledhse, kush ja ushe hajrin pak më shumë juve? Kryesisht bizneset, në mënyrë indirekte do thotë hajrin neve na e shohin bizneset. Fakt derisa po shkruaja këto dritaret, dritaret është me rëndësi se ne i kemi karakterizuar si dritare strategjike, sidomos dritaren e gjelbër, dritaren për gratë biznes, edhe dritaren për bizneset reja startup. A ka rëndësi që fondi të
të rrezikoj vetveten kur jep këto garanci për bizneset që marrin kredi të mëdha për shembull. Tu i pa shumë faktor të jetës ekonomike në vendin tonë, të inflacionit, të krizave financiare që mund të kenë bizneset, të dështimeve të punëve të tyre, kthimin e kredis me kohë, sa rrezikon fondin që garanton ato kredi? Në fakt, ne si institucion jemi mirë të kapitalizuar, do thotë kemi arritur gati 105 milion euro kapital. Kemi gjë që garanton pra pikrisht këtë brengën e juaj, këtë rrezikun që po e përshkruni. Kjo gjithsesi fal bashkëpunimit me institucionet e përmenda të regjistruara financiare dhe fal donatorëve dhe bashkëpunimit shkëlqyshëm që e kemi me ta. Pra si institucion ne pikrisht ky kapitalizim na mundson të jemi sa më kredibil edhe më afër bizneseve kur ka nevojë. Unë prap isha kthy te dritaret, do me thonë këto 3 dritare, dritaren e gjelbër, gratën biznes dhe dritarja për startup, do të thotë bizneset e reja, janë përcaktu nga ana jonë si biznese strategjike për shkak se kjo kategori mendojmë që është ma pak e shërbyer nga ana e institucioneve financiare, pikrisht për këto 3 dritare, fakt edhe për dritare tjera, kemi ngritur vlerën e garancisë deri në 80%. Do me thonë, janë shumë të sigurta, nëse dikush do me bëni biznes në këto fusha, ka me pas një garanci pak më të madhe, deri në 80% për me mbështet kredin e tyne që marrin. Që një përshkrim, për shembull, është një biznes që ka fillu i ri, do të thotë ne biznes startup e konsiderojmë prej 0 deri në 12 muaj veprimi. Edhe zakonisht mundet mos me pas kolateral, mundet mos me pas, në fakt si e re nuk ka histori kreditore, edhe pikrisht nëse ka një biznes plan të mirë, një ide të mirë, biznesi atër pse jo, gjithsesi duhet të sqaroj që ne nuk punojmë drejt për drejt ose direkt me biznese, po komplet procesin e kreditimit ne kemi të deleguar te bankat edhe institucionet mikrofinanciare. Ose dikush mundet me thonë ta trasaniten, ta vesh qysh me marrë kredinë. Në fakt ne nuk kemi kapacitet. Mirë po ne i bëjmë marrëveshjet me bankat edhe me institucionet mikrofinanciare dhe inkurajoj bizneset kur kanë nevojë për kredit shkojnë në të gjitha bankat. Në fakt ne kemi kontratë me 8 bankat kryesore të vendit, si dhe me 4 institucione mikrofinanciare që përbijnë 95% portfolit kreditor të kësaj kategorie. Qysh keni me hyrë në 2026-ën, Anita, për me mbështet këto biznese, a keni përveç kësaj rritjes e përqindjes për të garantuar këto kategori, ku sheni ju nevojën për të garantuar më shumë në sektorët që ndoshta mund zhvillohen? Për shembull, një biznes i ri të hapet, të inkurajohet, a keni plan veprimi që me ju më dukshëm? Si kemi plan veprimi, kështu vitin 2025 në fakt ne po e mbyllim si një vit shumë suksesshëm për shkak se ne kemi arrit një objektiv të synuar që moti, do thotë kemi arrit vlerën 1 miliard euro kredi të garantuara. Çka na pret në vitin 2026, gjithsesi ne do ta kemi ditëlindjen e 10 të Fondit Kosovar për Garanci Kreditore, prej tash je ftuar të pjesë. Faleminderit. Jemi në përpilimin e ideve si do ta kremtojmë, do ta kemi një konferencë ndërkombëtare, si dhe një mbrëmje ku do të festojmë me bashkëpunëtor, me donator, me partner tonë. Anita, rëndësinë e këtij fondi që tha diku që qenë ka me performancë më të mirë në rajon. Po, kjo është e vërtetë. Çu shndron me vende tjera kjo situatë? Përqindje nuk e kemi, mirë po ne jemi pjesë e shoqatës evropiane të institucioneve garantuese dhe si pjesë e saj ne zakonisht marrim pjesë me dhënat tona, me të arriturat shifrat që i kemi, raportet pra që i dizajnojmë, edhe kur e shohim dhe bëjmë krahasimin, në fakt ne si institucion jemi ma modeste, më të avancuar krahasuar me institucionet si motra të rajonit. Mirë po kemi edhe vendet të Evropës me cilat mund të krahasohemi, bile edhe i kemi të i kaluar. Është shumë e rëndësishme me u zhvillu edhe më shumë ky fond, me pas një kapital edhe më të madh, edhe me inkuraju bizneset me zhvillu, kemi nevojë për ngritjen e ekonomisë. Këto me ndal këtë importin pak e me inkuraju eksportin se kishit në këtë dritare dykon edhe eksportin ani. Po e seki edhe njerë është kraqësi për shkak se ne jemi institucion vendor i pavarur me orientim zhvillimor edhe me punën e vet
falë bashkëpunëtorëve, prapë po e ceki donatorëve, institucioneve me të cilat ne bashkëpunojmë, ne kemi arritur këtu ku jemi. Sigurisht që s'do të ndalemi, kemi projekte të reja të cilat shpresojmë t'i realizojmë në vitin 2026 dhe tutje. Pra jemi institucion që synojmë jetë gjatësi, qëndrueshmëri, edhe t'jemi këtu për ekonominë e Kosovës. Faleminderit shumë në emër të gjithë atyre që garantoni kredi, se nuk është lehtë me marrë kredi të nda, me shumë rreziqe me i pagu secili biznes, kur e ka një mbështetje si jo, është një falësie, kështu në ndërdije. Faleminderit shumë për ftesën. Si pacientët me majt men. Po. Faleminderit. Faleminderit shumë, kënaqësi. Dhe që së dashur ishëm Anita Toqi, përgjegjëse për komunikim në fondin për garanci kreditore. Ky fond po bën një punë të mirë, siç tha Anita, ka një arritje të suksesshme deri në 1 miliard euro kredi të garantuara dhe mbështet shumë biznese deri në 13.000, diku ishte një shifër, të gjitha bizneset e reja që synojnë të zhvillojnë punën e tyre, jetën e tyre, kur aplikojnë për kredi në banka, është mirë të konsultohen edhe për e këtij fondi, të shohim se në çfarë përqindje mund të siguroj kredin që marrin, dhe është mirë një bashkëpunim i këtij trekanshi për secilin biznes që mësyn të zhvilloj diçka të re, por edhe ato që janë ekzistuese. Ne do të kthehemi për pak me një material tjetër.